Për shëndetje të dashën zënës, sot është e martë dhe ne së bashku kemi histori. Por së pari, dëshiroj që të jeni mirë me shëndet, të jeni duke zbatuar të gjitha këshillat në funksion të situatës dhe të jeni duke përmbushur me përpikmëri të gjitha dhe tyrat që mësuesit ju kanë lënë si pas lëndëve për katëse. Pa humë burko, ne du të kalojmë të tema e ditës e cila është kulturi, kultura dhe besimin në qytetrimet mesjetare europiane. Tema e mësimit gjëndet në faqen 66 dhe 67. Pas si ju të keni lecuar përmbajtjen mbajtjen e mësimit, ju do të arini të kuptoni kërkesat e reja për zhvillimin e arsimit dhe të kulturës në mesjet. Gjithashtu, do të njiheni me universitetet si dhe arritjet kulmore të qytetrimit mesjetar. Do të kuptoni edhe për plasje në këtyre zhvillimeve progresive dhe prirjeve spekulative të kishës. Naturisht, si gjithmon ju duhet keni parasysh vrejtja me kujdes e ilustrimeve të teksi të cilat ju japin një informacion shtes për të kryuar një ide më të qartë për zhvillimet e kaos. Po ju marë si shembol vetëm ilustrimin e parë. Bëhet fjalë për katedralen Notre-Dame di Paris. Kjo katedrale është i përket periudhës mesjetare, ajo edhe sot gjendet në qytetin e Parisit, por nëse keni qenë të vëmendshëm para disa muajve, një pjesë e saj u doqë. Kjo natyrisht që u cilësua si humbje e madhe sepse bashkë me zjarin u shkruan edhe vlera të rëndësishme historike. Po ashtu do t'i trajtoni edhe ilustrimet e tjera. Për shembull dy i dyti jep për vendodhjen e universiteteve, shkollave në manastire dhe shkollave në katedrale në Europë. Uh, ilustrimi i tretë është një pamje nga Universiteti i parë i Bolonjës i vitit 1888, ndërsa ilustrimi i fundit ju jep një panoramë nga shitja e indulgjencave. Indulgjencat ishin letra me vullën e papës që kisha shpërndante duke i bërë besimtarët të besonit se nëse mërnin ato ju faleshin më katërët. Filimisht këto indulgenca i e peshin, shpërnda eshin falas nga kisha, pas taj kisha filoj që t'i shiste duke rritur kështu edhe pasurit e saj pra duke spekuluar në emër të të drejtës hynore. Dicka për përmbajtjen e mësimit. Tek që e parë, në mesjet Në mesjetën e vonë, ne do të shikojmë që u rritën kërkesat për zhvillimin e arsimit dhe të kulturës. Ato e kishin bazën të lëvizje të reja përparimtare arritje të reja të par, të qytetrimit mesjetar. Këto arritje ishin lindja dhe, ose mësa këtëri lindja dhe zhvillimi i qyteteve, pas shekullit të një mbëdhjet. Formimi i shtetë kombit, të cilit ne e kemi parë, sidomos do mos të ekë shteti angles dhe tek a i frances. Format e reja të veprimtarive ekonomike, trektare e financiare, struktura e re shoqërore, roli i klasës së mesme, ku kemi thënë ka origjinën dhe klasa e borgjezisë dhe profesionalëve. Nevoja për kalimin e kohës së lirë në mënyrë sa më frutëdhënëse, ripërtëritja e trashëgimisë së qytetërimit klasik greko-romak. Sepse vetëm mesjeta e hershme është quajtur mesjeta e errët dhe ndoshta nuk nuk mund të gjeheshin shembuj të një kulture që mund të ishte pra mund të ishte interesante. Ndërsa para mesjetës kishte qen antikiteti klasik dhe vlerat më të rëndësishme i kemi par gjat antikitetit grek dhe aty romak. Prandaj dhe po themi të gjithë ata personalitete që dhan kontribut në mesjetën e vonë në kulturë morëm shembuj nga ky qytetrim, pra nga qytetrimi klasik greko-romak. Një arriti rëndësishme e mesijet të së vonë, ma tje e fundit të saj, është dhe shpike e shkronjave metalike të lëvishme dhe ndërtimi i shtypshkronjave në vitin 1450 nga Gjermani Johan Gutenberg. Kjo do të jebë të fund shkrimit të librave apo kopimit të librave me dorë. Kështu, tani libra mund të botohesh ose mund të shtypeshin më më sak, mund të shtypeshin më shumë dhe kështu më shumë njerëz kishin mundësinë tani të ishin në kontakt me librin. Pasi libri kemi thënë në mesjet e kemi parë dhe në qytetari. Ishte shumë i rrallë dhe i shtrenjt, madje ato kyçeshin në rafte me zinxhir. Kështu gjatë mesjetës së von, humanistëm dhe italian krijuan vepra të rëndësishme si që ishte Dante Alighieri me, me veprën e ti të famshme komedia hynore, Francesco Petrarca apo Giovanni Boccaccio. Në një nga figurat po themi më frydhënse ose më me gjenalitetin e ti, ka qënë dhe Leonardo da Vinci, i cili është në atë kufirin midis me si e të dhe historisë moderne që do të ashojmë në klasën e shtatë do të flasim më tepër për këto element, si që e përmënda, pak më parë pra në këtë histori, në historinë moderne që të trajtojt në klasën e 7. Ndërsa, uh, po themi shoshoria e zhvillohej, tani qytetrimi kërkonte njërës më të kualifikuar dhe kjo qoj në ndërtimin e shkollave të posaqme që u quajtën universitetet. Universiteti u bë vendi ku studentët përfitonin dije si pas fushave të përcaktuara për ligjet, mjekësim, biznesin, arkitekturën, artet, fen. Universiteti i par u hapë në Bologna të Italisë më një 1888-ën. Universitetet të tjera ishin ato të Oxfordit, Cambridgeit në Angli, Pragës në Čekhië, Kölnit në Gjermani, në 1500 në Europë kishte rreth 70 universitete. Personat që studionin në to që eshin student, jo të gjithë mund të bëshin të tjilë, sepse duhe një vullnet i mathë për të studuar dhe shumë punë. Ne dhe sot e kësaj dite ne edhim që nëse duham të shkojmë në universitet, duhet shumë punë, shumë studim, pra jo të gjithë mund të arim një gjithë të tjilë. Një pjesë e rëndësishme e kulturës mesjetare është edhe besimi fetare, nëse në mesjetën e hershme kisha kishte autoritet të plot mbi shoqërinë, mbi njerëzin, mbi mendësin, duke e trumbetuar atë në sajt të vullnetit të Zotit ose po themi të drejtës hynore, me rilindjen e qyteteve dhe me ndrysh ndryshimet kulturore në mesjetën e vonë, po themi që themelet e kishës filluan të lëkun dhe shimpak. Njerëzit tani kishin kthyer kokën edhe nga shkenca. Nuk i shikonin vetëm interpretimin e edukurive fenomeneve vetëm me rregullat e Zotit. Mirë po kjo natyrisht që nuk i leverdiste kishës, ëh. Eh? Prandaj kisha uh, kërkoi që të vazhdojnë të pra të pretikon të atë rol që ajo kishtë mbajtur për shekuj e shekuj më radhë. Me gjitha të, kisha do të kupton të që kishtë ardhur koha të bëheshin disa ndryshime. Dhe si që thasht të ilustrimi, një nga praktikat e kritikuara të kishës ishte dhe shqitja e indulgjensës, apo zhytja në luks e klerikëve. Të gjitha këto bën që kisha tashmë të humbiste autoritetin besimin që kishte pasur në shekujt e më parëshëm. Dhe kjo do të qojnë në reformimin e kishës, por edhe këtë proces historik ne do të shikojnë më mirë në klasën e shtatë. Ka që përsa i përket materialit të tekstit, ju si gjithmon mund të kërkoni në internet, në Youtube, materiale ka pa fundësisht të cilat pra mund t'ju duken interesante dhe mund t'ju bëjnë që ju të pasuroni pra informacionin horizontin t'uaj uaj përsa i përket zhvillimeve kryesore, kulturore dhe arsimore të mesjetës. Ka që përsa i përket informacionit të tekstit, punoni si gjithmon me po themi rubrikën e të kontrolit e të kontroluarit të një orive ose të, të kuptuarit, si pas uh, rubrikave për kathëse, sot nuk keni detyr shtupije për të bërë, por në një moment tjetër, javën në vazhdim, bëjmë një përmbledje pastaj të një orive të uh, tremojorit të fundit. Kaqë përsa i përket temë sot, faleminderit, miru pavshim.